want you. Unë në bëgjera që nuk dëmë bërë. I biberon të lutën! Biberon, po, me qumë, shëndrojë pak. Po, fmi, po, 1-2 vjetë, po. Pak se. Jo, biskotët nuk janë dotë se ka dëmbët delikate. E pas kemi në të shikë në rëllë babaj, me mua bëmë bërë. Bu. Se zbëmë baba, unë jam bebisite. Mua, do më bebisite. Mateo, kërë këtu që se bërë pa mua edhe kalë që e bërë disë të rinë. Për fatin tim të keq, jam i detyruar të takoj këtu këtë dopi, po. Po pëse ti mund të zgjedhësh, mos takosh më, mos ke. Fatin i keq. Ja, gjithë nuk e kapçon, pse ke kaq dëshirë ta afrohesh më takoj. Ti puthi në faqe. Po plaqe? Ja. Jo, e di, mos plaqe. Po knaqe se më usha me pudër. Mos pudhje, pra kur e di që isha. Po e di, jam ishe mullu me latështi. Më kujtoha dhe të pudhja faqen. Po që për shumë me një nga këto të pudrë, së do të në që ka të... Fulti, që e idios që është. Një së më bërë serios, dhe. I të së me pëllu me të. Ua, më të s'ke të të gjerit. Ua, është kënë kjo, më bë kjo pipis. Se? Më ka bërë masaj një e fëtyrë, ku kam pas takim. Po, ti do të dishin sërse i shot takimit e juja. Po, ti ke qënë studio. Do maj men takimit e juja. Po, ti e se mba më, ti e ke aty të playlista, ti me shton gjitha të views të më më kam takim. Në edhe numërin ta, vjen vetëm me numërës, se kam që në emërin fare. Së gënjë. Po, së shme i shpo që të finë në. Si si kam në të një umërin. Ja, herë t'i ikën, herë t'i një. Po ty që se ke farë, mirë unë që një ke një. E në të asë së më do pa mua, ti më rafë t'inka. Dhe i qefim vetës. Nëse për qefim vetës. Dhe i qefim vetës. E ti, si thënë, në i herë njësit, kasë një gjyret atila, si i mendoj vetë për vetë në vetë. Edhe i këthe nga tjetër. Si thua ti gjithkonë për mua? Që të e për gjithkonë? Gjithkonë për mua. Që i bënë qefim vetës, edhe që flasë gjithkonë për kusht ka thënë? Tim ka thënë. Po, një herë ka thënë. Një herë mjafta. Sa i lutur! Faleminderit. Faleminderit për... Faleminderit për pohimin. Kaq doja? Ashtu kënaqe? Kaq doja, faleminderit. Tu kënaqe egoja ti. Count you.